I don't know the possibility of this, but it's just Marcelin, or advisor, who wants to know why would come policies for air control, air pollution control. Minister, can you clearly do very much, I think. For instance, in this project inventory, based on some, then we can find which emission control measures, so that we should be very cautious, act with a lot of uncertainty. Agjencinë japoneze për bashkëpunim ndërkombëtar, do dua të falenderoj fillimisht këshilltarin lart të këtij agjencioni, zotri Taizo Yamada, i cili së bashku me ekipën e tij profesionale ishte në takim me ne dhe na elaboroi në pika në vija të trasha të gjithë projektin të cilin do ta kemi si ministri si donacion nga GJICA, do më thonë, nga ky agjension. Ky projekt kushton rreth 4 milion euro dhe ne e falenderuam, fillimisht e falenderuam shtetin japonez për gjithë bashkëpunimin dhe gjithë ndihmën që na ka dhënë neve si Kosovë në shtetë ndërtim dhe gjithë ndihmën tjetër gjatë këtyre viteve. Gjithashtu e falenderuam për këtë projekt të madhë të cilën i adhuroj Kosovës, i adhuroj përmes këti agjensioni, shteti japonez edhe ministrisë të cilën e drejtojmë. Andej, unë dua vetëm të falenderoj edhe njerë të gjithë bashkëpunëtorët dhe uroj që ky projekt i cili fillon tani të ketë mundësi të implementohet në mënyrën më të mirë të mundshme dhe të shohim rezultatet e ti. Unë ju zotova ti këshilltarit të lartë agjensionit që do të monitorojmë në mënyrën më të mirë të mundshme dhe do të jemi pjesë e implementimit të këtij projekti. Projekti faktikisht është i një rëndësie shumë të veçantë për vendin tonë, pasi që prek trajtimin e nivelit të ndotjes së arit në vendin tonë. Një problem, një shqetësim shumë i madh për qytetarët e Republikës Kosovës. Projekti është për zhvillim të kapaciteteve për kontrollin e ndotjes së arit në Republikën e Kosovës. Do të filloj në monitorimin edhe në kontrollimin e ndotësve më të mëdhenj në vendin tonë. Ne tashmë e dim cilët janë ndotësit më të mëdhenj, prandaj normalisht që kemi nevojë shumë për një kontroll të nivelit të ndotjes së ajrit dhe ky projekt 4 milion eurosh do të i nevojitet më së shumti i Kosovës pikërisht tani. Prandaj kjo edhe për neve si ministri është një ndihmë shumë e madhe dhe e falenderoj jashtëzakonisht shumë qeverinë japoneze dhe GJICA-n dhe këtë agjencionin japonez për bashkëpunim dhe për ndihmë të madhe. Thank you so much. Thank you very much. Thank you. Thank you.